Do të flasim tani për edicionin e dytë të festivalit ndërkombëtar Ram Lahaj, festival që ka ditë që ka filluar në vendin tonë. E për na treguar pak më shumë se si po shkojnë aktivitetet edhe çfarë do të sjellë festivali Ram Lahaj gjatë ditëve në vazhdim. Ne kemi ftuar drejtoren artistike të këtij festivali Ulpiana Aliaj. Mirëmëngjes Ulpiana. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Gratë që flasim. Gjithashtu. Shumë që erdhë të në këtë dinamikën e madhe të aktiviteteve të ngjarjeve që keni për edhe rreth festivalit. Sigurisht që meritoni një falënderim. Falënderit ju. Si po shkon në realisht, se që më thonë është një festival që pritet shumë dhe ka shumë interesim edhe nga mediat, edhe nga njerëzit që thjesht të mund të mos kenë shumë, si më thonë, një lidhje shumë të fort me muzikën që bëhet aty, po festivalin si i tillë, gjithmonë zgjon kurrështje. E drejt, në fakt në rast par, për gjithë ju dhe kolegët tuaj duhet të jem vërtet falenderuese sepse vëmendja juaj na jep edhe ne një përgjegjësi më të madhe dhe në të njëjtën kohë është shumë e rëndësishme që media ta qëndrojë gjithmonë pranë në situata të tilla për të servuar lajmin e duhur dhe informacionin e duhur, kështu që faleminderit paraprakisht. Për sa i përket pjesës së interesit që publiku ka treguar ndaj festivalit ton, është e drejtë që ndoshta ne po ngrejmë një strukturë e cila ende në Kosovë nuk ka një traditë, por dëshira, etja dhe gjithsesi kurreshtja për t'u qasur kësaj gjinie është vërtet shumë e madhe. Ndaj ky është një motiv shumë i fortë për ne që të shkojmë përpara dhe të zgjerojmë strukturat tona për të ngritur baza vërtet shëndosha të artit operistik në Kosovë. Mirë, si kanë shkuar këto aktivitetet që festivali ka filluar nga data 21. Po. Ne kemi nisur në 21. Keni pas disa aktivitete të cilat janë zhvilluar gjatë këtyre ditëve. Ne kemi shkojmë nëpër to ti diskutojmë pak. Patjetër, ne jemi vërtet tani në një moment në një nga më intensivët po themi për gjatë festivalit, sepse nga një ranë kemi lënë pas dy mbrëmje, kemi lënë mbrëmjen e hapjes në Ensemble Evening, ku ishte vërtet një mbrëmje shumë e bukur e emblemës së muzikës shqiptare, të sjella dhe të përpunuara në një mënyrë shumë elegante nga Don't Listen to Your Neighbors. Më pas paralelisht, po në datë 21 ne nisëm punën me masterclassin, sepse siç e dini hallka kryesore e festivalit tonë është incentivimi i të rinjve, zbulimi i talentit dhe qasja e tyre në botën operistike. Më pas në datën 24 ne kemi patur mbrëmjen e Opera Night, në cilën patëm nderin dhe kënaqësinë që të kishim në skenë dy këngëtar lirik vërtet shumë të afirmuar të skenës operistike botërore, siç është soprano Erika Grimaldi dhe tenori Leonardo Caimi. Dhe më pas sot kemi një mbrëmje vërtet shumë të rëndësishme. Kemi mbrëmjen e Pagarushës, e cila sigurisht nuk do të mundte kurrë të mungonte një festival të një formati të tillë, për atë çka zonja Pagarusha përfaqëson për gjithë artin shqiptar në përgjithësi dhe jo vetëm për atë të Kosovës. Kështu që gjithë kjo mbrëmje është dedikuar asaj. Por në çfarë forme? Kjo mbrëmje ka kaluar totalisht në një format të zhvillimit dhe të inkuadrimit të vokalit shqiptar në skenën tonë. Kështu që ne sigurisht, duke ngritur një strukturë operistike të shëndetshme, nuk mund të asnjëherë të lëmë njan pjesën e vokalit shqiptar operistik. Ndaj dhe sot do të kemi një shpalosje të disa romancave dhe arjeve nga operat shqiptare. Në këtë kuadër do të celebrojmë dhe 95 vjetorin e kompozitorit të madh shqiptar Çesk Zadeja, i cili në këtë vit kremton pikërisht 95 vjetorin e tij të lindjes dhe kemi nderin që në skenën tonë kemi vepra premier të këtij kompozitori, të cilat do të jenë ja premier. Po. Vepra premier sepse kemi patur fatin që të kemi në duar tona disa vepra të cilat as në Shqipëri për fatin ton të mirë apo për kurreshtjen tuaj nuk janë interpretuar asnjëherë. Do të kemi qasjen e soprano Sarta Jashari, Zana Abazi, tenori nga Shqipëria Klodian Kaçani, baritoni i Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit Armand Likaj dhe do të kemi edhe dy të rinj të talentuar nga Kosova, siç është Granit Musliu dhe Mirlinda Koci, të cilat vjet kanë qenë të antarësuar në pjesën e masterclassit ton dhe në këtë vit i kemi ftuar sërish për të qenë po sigurisht. Ata në të njëjtën kohë janë kanë qenë dhe pjesë e masterclassit sërish. Mirlinda në këtë moment është duke frekuentuar dhe atë. Por sigurisht që kjo është ajo hallka e zinxhirit që ne duam të bëjmë, që japi mundësinë sigurisht të rinjve që të integrohen gradualisht në pjesën e skenës së qëndrueshme kosovare. Po më intereson shumë Ulpiana me që kemi këta emra të njohur të skenës operistike gjithë botërore, apo jo, që kanë gjithë këtë përvojë me operën e mandej edhe me masterclassat e ndryshme edhe nuk e di nëse janë edhe ligjërues nëpër katedra, nëpër akademi. Çfarë thon ata kur e shohin këtë, si më thon, energjinë, entuziazmin e Kosovës, të rive, të organizimit të festivalit të gjithçka. Kuptimin asaj që
tazëm, nuk e kemi ende një salë që i plotëson kushtet, janë ma shumë improvizime, po energjia është, vullneti është, apo jo? Absolutisht. Sa e vrejnë ata që ato? Është shumë interesante se si ne kur kontaktojmë të paktën me kolegë, po themi, të arenës ndërkombëtare, cilët e njohin pak Kosovën, në të vërtet ka gjithmonë një kureshti, po ka edhe një lloj skepticizmi. Aha. Dhe kjo është në të vërtet një lloj nxitje për ne, sepse kjo na bën që ne të vërtetojmë absolutisht të kundërtën. Dhe fakti që ata kur vinë në Prishtinë, përveç se gjenden shumë mirë me pjesën humane, gjë që është vërtet shumë e rëndësishme për të theksuar këtu, sepse energjia që ka vetë Prishtina apo edhe qytetarët e saj është vërtet diçka për t'u admiruar, besoj. Unë kam ndier dhe vetë këtë gjë edhe e them vërtet me shumë sinqeritet këtë pjesë. Ndërkohë që në momentin që vin këtu dhe shikojnë që ka kaq shumë talente, por strukturat janë të pakta për këto talente për të mundur dhe për t'i dhënë atyre mundësinë e zhvillimit siç duhet, po themi në një kuadër profesional, më pas atëre të themi që reagimi i tyre është akoma dhe më i vullnetshëm për të na nxitur dhe sigurisht kemi marrë gjithmonë shumë kompliment nga kolegët tanë, të cilët e gjejnë këtë festival vërtet një strukturë shumë të shëndetshme të artit operistik. Kjo pjesa pastaj infrastrukturës do t'ju gënjeja nëse do t'oja që ne nuk e ndjejmë apo nuk e shohim si një pikë të dobët, po themi aktualisht, por kemi absolutisht shpresën që do të shkojë drejt një zgjidhjeje sepse nuk mundet jetë ndryshe. Do me një vënd që nuk ka të zhvilluar halka të tila të një arti, ka ishtë rëndësishëm, besoj që ka një mangësit madhe. E që go artist ka shtë mirë që po japin edhe botës? Absolutisht, absolutisht. Ne duhet vërtet, duhet jemi koshien dhe duhet vlerësojmë dhe besoj që se cili duhet ketë dhe të gjejtë tek vetja, në këtë rast edhe vetë Kosova, pikat e forta në cila do të mund të kontribuoj. Dhe besoj që ju tashmë keni patur mjaftushëm konfirmim që artistët e Kosovës janë vërtet shumë të talentuar dhe që kanë mundur ta përçojnë emrin e vendit tyre për tej. Ja, është e vërtet kjo Ulpiana. Mirë, kthehemi te koncerti që do të mbahet sot. Ka emra të njohur të cilët do të performojnë, një mbrëmje e cila i kushtohet ikonës së muzikës shqiptare, Nizhmia Pagarusha, që ashtu edhe kompozitorit Qezadeja. Po, ku mbahet sa për informacion për ata të cilët po na ndjekin edhe ndoshta mund të mos i kenë këto informacione? Absolutisht. Të gjitha mbrëmjet tona janë zhvilluar deri më tash në amfiteatrin e ri të bibliotekës universitare, përveç mbrëmjes gala e cila pritet të ndodhë në sheshin Skënderbeu në datën 31. Ne pikërisht kemi mbrëmjen e Pagarushës sot, kemi në datën 28 mbrëmjen e New Generation, ku gjithashtu aty do të kemi surpriza shumë të këndshme, sepse kemi konkludimin e të gjithë punës së masterclassit që është bërë përgjatë këtyre ditve, me profesor Jean Bernard Thomas, i cili vjen për herë të parë në trojet shqiptare, do të thoja, të përgjithshme. Kështu që më pas ne kemi lënë një hapësirë, po themi nga data 28 deri në 31, që në fakt për publikun ndoshta konsiderohet jo event, por për ne është absolutisht një punë shumë intensive sepse ne punojmë çdo ditë për të shkuar përdrejt galas, duke patur prova intensive, pritjen e artistëve të tjerë. Në gala më pas patjetër që do të kemi siç edhe kemi anoncuar një pjesëmarrje shumë të rëndësishme në këtë edicion të sopranos Angela Georgiu, e cila vjen si një e ftuar speciale në festivalin ton. Dhe sigurisht në një zhanër pak më tjetër, më ndryshe po themi nga i operës, do të jetë edhe këngëtarja Erza Muçolli, shumë e dashur dhe shumë e talentuar për Kosovën dhe mbar shqiptarinë. Më pas i gjithë koncerti do të drejtohet nga dirigjenti Valerio Gali, i cili sapo ka mbritur në Kosovë dhe sot nis provën e parë me Orkestrën Filharmonike të Prishtinës. Dhe kështu, domethënë ne jemi në një intensitet pune që shkon nga mëngjesi në mbrëmje me shumë përfshirje, absolutisht po. Mirë, po vetëm edhe një pyetje që ndërlidhet. Patjetër. Janë të hapura për publikun, janë me ftesa, janë me bileta, sepse e kam parë që disa nga aktivitetet janë me bileta, mirë po që këto parat të cilat do të mblidhen nga shitja këtyre biletave janë të dedikuara për talentet e rinj. Mbrëmjet janë me hyrje të lirë, duke nisur edhe nga ajo sotshme dhe ajo datës 28, përveç mbrëmjes gala, për të cilën ne në këtë vit kemi aplikuar një çmim modest do të thosha të biletës, por sigurisht jam shumë koshiente në këtë pjesë që ndoshta ka dhe kategori që me shumë keqardhje se ndoshta nuk e kanë mundësinë as për këtë pjesë modeste, por ne do të gjejmë absolutisht forma lehtësimi në këtë kuadër. E gjithë kjo bëhet për çfarë? Bëhet është i madh lehtësimi, është sigurisht. Sigurisht. Që për këtë mbrëmje. Absolutisht, po duke qenë se qasja jon edhe mbi të gjitha edhe tenorit Lahaj është pikërisht ajo që mbrëmja galati jetë një mbrëmje festive për të gjithë Prishtinën, për të gjithë Kosovën dhe për të gjithë ata që na bashkohen nga viset shqiptare. Kështu që ne nuk e kemi qëllimin absolutisht tek shitja e biletës në thelb, sesa kemi tek investimi që do të përçoj kjo blerje e bilete. Do të thotë që me çdo blerje bilete dikush që investon vetëm me 5 euro mund të kontribuojë drejt për drejt në formimin dhe në investimin e karrierës së një të riu të talentuar.
ndërtuar në Kosovë në fushën operistike. Diçka tjetër shumë interesante që më shkau pa përmendur dhe që vlen vërtet të përmend sepse ne mbrëm nisi për herë të parë një masterclass për harp në Kosovë. Dhe kjo është vërtet shumë e veçantë, mu e them sepse kjo nuk ka ndodhur as në Shqipëri në fakt, kështu që ndihem vërtet e nderuar që festivali jon. Në fakt un jam tashmë pak e dyzuar në kuptimin që i gjithë paktën investimi im po shkon drejt për drejt për një festival që me gjithë dashurinë e bëj në Prishtinë, kështu që absolutisht nuk ka një lloj xhelozie, po besoj që sigurisht Shqipëria në këtë rast duhet patjetër të marrë shembull nga struktura jon. Po ne jemi shumë të lumtur që këtë vit teatri operas dhe baletit na është ofruar me shumë dashamirësi, ndaj Gjerasin vërtet i falenderoj sepse vetëm në këtë formë këtë lloj strukturash do të mund bashkohen bashkë dhe të bëjmë diçka të mirë. Sepse pse të vemi pengesa kur thjesht nuk ka asnjë nevojë. Absolutisht, patjetër që po. Po mundohet pak edhe te koncerti i sheshit, koncerti i madh, si më thonë tek mbrëmja gala. Është një mbrëmje shumë interesante, ku njerëzit thjesht vinë e kënaqen edhe është një pamje jashtëzakonisht fantastike e Prishtinës nga ky koncert. Do të thonë duke pas parasysh edhe atë që ka qenë vitin e kaluar. Si më thonë, a është edhe imazh, a bëhet koncerti në kuptimin asaj që thjesht të tregojmë edhe një imazh të mirë se Prishtina, Kosova e don këtë art, apo thjesht domi me ndërgjithësu edhe institucionet që s'kemi një vend ku ta bëjmë edhe po dalim shesh, apo thjesht janë krejt bashkë ato. Jo, në fakt formati i galas nuk do të thoja që ka një mesazh të tillë, sepse sigurisht koriza proteste. Varet nga këndvështrimi, okay. Unë do preferoja që ta shihja të paktën formatin e galas për mos dashur dhe për mos qenë vërtet kështu skeptike dhe kritike deri në ekstrem. Formati galas qëndron shumë bukur edhe në shesh, sepse që të kesh 5000 spektator në shesh sigurisht që është një gjithpërfshirje kaq e madhe sa në fakt në të vërtet mendoj që edhe në nesër pasnesër nëse do të ketë një strukturë operistike dhe një godin që e mirpresim me shumë kërshëri në Kosovë, fakti të paturit 5000 vende ulje do të ishte pak e vështirë ndoshta. Dhe ndaj formati galas qëndron vërtet shumë mirë në shesh për disa arsye. E para, gjithpërfshirja, e dyta, prezantimi në një formë vërtet shumë të gjerë të formatit tonë, edhe sepse galaja ka një qasje pak më demokratike nga ana muzikore. Domethënë kemi absolutisht pjesën e repertorit operistik profesional dhe më pas kalojmë në një repertor pak më demokratik kur ama ofrohet me përpunime të veprave shqiptare, të këngëve apo ju dini gjithmonë që ai ka gjithsesi brenda tij dhe është përfaqësuar, po pikërisht, është përfaqësuar gjithmonë në një pjesë shumë demokratike për të qenë sa më afër publikut dhe për të krijuar pikërisht atë personalitet të tij në cilin ai sot ekziston. Në fakt edhe e vërtetë është që është ideja, po besoj ndër tjera që më ofrua edhe artit të publikut, apo jo kuptimin e saj. Absolutisht që po. Çarkullojnë aty edhe ngjallë. Absolutisht. Sepse sigurisht që ekzistojnë akoma këto klishet që arti operistik ndoshta është një art elitar që përket një X kategorie dhe ne duam ta thyejmë këtë barrierë, por kjo nuk do të lëri asnjëherë më njan qëllimin dhe mbi të gjitha kërkesën dhe prioritetin tonë për të patur absolutisht ambientet e duhura dhe strukturën e duhur për të ndërtuar këtë lloj zhanri në muzikë, sepse sigurisht mbrëmjet e tjera kanë absolutisht domosdoshmëri për të patur ambiente teatrore të konsiderueshme dhe funksionale për çdo lloj strukture. Fiona, i kthehemi pak edhe masterclasses, edhe rëndësisht që e kanë këto masterclassa, këto mësime në lanë të caktume, sepse përmendëm pak më herët me Agronin që është një mundësi shumë e mirë për studentët e Kosovës, sepse për me ndjek një masterclass të një nga përfaqësuesit apo nga pjesëmarrësit e festivalit është në shumicën e rasteve pothuajse e pamundur. Sepse kushton shumë problemi që kemi me viza, problemin e lëvizjes së lirë. Do të kushtonte shumë edhe do të ishte ndoshta e papërballueshme për student. Një mundësi shumë e mirë, vijnë në Kosovë edhe mund të marrin pjesë. Qysh ka qenë kjo organizume? Në fakt ju keni shumë të drejtë që e përmendni dhe nënvizoni këtë fakt sepse për te fakti dhe vështirësisë në të cilën Kosova gjendet në këtë moment pjesa e vizës apo pjesa e lëvizjes së lirë, sigurisht duhet kemi dhe koshiencën dhe kush është në këtë fushë kupton më së miri, por dhe të rinjt besoj që tashmë janë koshient për të kuptuar që një investim i tillë ka vërtet një kosto të madhe. Ne ofrojmë një masterclass i cili për shembull në këtë sezon zgjat 8 ditë dhe është absolutisht gratis për çdo pjesëmarrës, kështu që besoj që është
kjo për ne ka qenë absolutisht një investim shumë shumë i rëndësishëm. Nuk, nuk ka pas një limitë për këtë pjesëmarrjes? Ne kemi patur një fazë para aplikimit në të cilën kemi përzgjedhur ose më mirë të themi kemi patur një lloj orientimi të studentëve dhe talentëve që na janë ofruar. Ja, studentë kryesisht apo janë edhe të diplomuar? Jo, ajo çfarë ne na ka interesuar është që të prekim edhe fashat profesionale dhe në fakt unë kam theksuar edhe në raste të tjerë që profesioni ynë nuk është një nga ato profesione në të cilën ti përfundon fazën e studimit dhe nuk ke më nevojë të zhvillohesh profesionalisht. Ndaj ne na vjen mirë që ne na janë ofruar edhe për shembull solista apo korist të Filharmonisë së Kosovës për të punuar dhe vërtet kjo është shumë gjë e mirë sepse ky është ai mentalitet që ne kemi dashur të thyem dhe të shkojmë për te. Për të thënë që Ram Lahaj është ende sot që drejtohet pikërisht nga profesori i cili ndodhet dhe ka ardhur për të na mbështetur në zhvillimin e masterclassit në këtë vit. Unë gjithashtu profesionalisht vijoj ende dhe studioj kolegët tanë në çfarëdo lloj etape të karrierës së tyre qofshin. I kanë gjithmonë dikë dhe një guid profesionale e cila e çon përpara. Kështu që pjesëmarrja ka qenë vërtet shumë e gjerë. Ajo çfarë na lumturon është fakti që ka patur dhe pjesëmarrje të përsëritur, që do të thotë që nga viti i kaluar janë gjendur vërtet mirë dhe edhe pse ne vit për vit i ndrojmë vocal coach-it sigurisht, por kjo na tregon që ka vërtet një etje dhe një kërcëri për të ardhur në masterclass-et ton, të cilët ne sigurisht synojmë të zgjerojmë dhe në vitet e ardhshme sepse për shembull në këtë edicion kemi patur rreth 28 këngëtar pjesëmarrës, gjë që do të thotë është vërtet pak shumë për një pas kohore prej 8 ditësh për të punuar intensivisht sepse ju duhet mendoni që me ta punohet gati 1 orë në ditë me gjithë secilin prej tyre dhe kjo është një kohë vërtet shumë absolutisht. Nga pjesë po. Po, sigurisht shumë intensive. Po, flasim pak për festivalin. Festivali në vetvete është i krijuar sigurisht për të dhënë diçka që i mungon Kosovës apo jo Prishtinës, Kosovës në përgjithësi, po si mision i përgjithshëm i festivalit, cili është? Misioni përgjithshëm i festivalit është halka e parë ndërtimi i një tradite të kulturës operistike në vend dhe rajon. Duhet jemi shumë koshient dhe krenar në të njëjtën kohë për një çështje të tillë sepse një festival në një strukturë të tillë nuk e kemi rreth nesh. Kështu që ndërkohë që në botë këto festivale tashmë kanë një traditë gati një shekullore do të thosha, ata që janë vërtet të rëndësishëm dhe kanë bërë një investim të tillë. Sigurisht që një strukturë e tillë festivali ka që gjithë përfshirëse duke nisur që nga emblema dhe embrioni i tij që është formimi i talentit e deri tek pjesa e pasjes së mundësisë së ofrimit të një standardi të artistëve të cilën ne sjellim në Kosovë ka sigurisht një rëndësi shumë të veçantë sepse të gjithë këta emra që na ofrohen, të gjithë këta artistë që vijnë dhe përfaqësohen në skenën kosovare përgjatë festivalit ton, kanë vërtet një personalitet shumë të rëndësishëm artistik dhe sigurisht ka dhe një kosto mbrapa kjo gjë, për cilën ne drejt për drejt besoj që nuk do të kishim ndoshta mundësinë e duhur për t'i sjellë dhe për t'i bërë pjesë të një shtëpie operistike në rajon flas në këtë pjesë. Kështu që besoj që ky është një qëllim më së i arritur në momentin që ne po flasim dhe mbi të gjitha ne kemi dashur gjithmonë që festivali ynë, edhe pse është në edicionin e tij të dytë dhe është ende një festival i ri të ketë një standard absolutisht të barazvlefshëm me festivale analoge në botë dhe këtë kemi patur vërtet do të thosha me shumë krenari që ka qenë një qasje shumë e mirë sepse të gjitha platformat operistike për te Kosovës na janë ofruar për pjesën publicitare, për pjesën e lançimit të festivalit dhe për gjithçka tjetër sepse kanë parë cilësinë e asaj që ne servirim. Edhe natyrisht se krijon ura bashkëpunimi, ja? Sot i kemi këtë artist këtu të nesërmën. Sigurisht që po. Mund të udhtojnë profesionistët tan të kësaj fushe pa tjetër, në vendet. Ky është qëllimi, ne pikërisht në mbrëmjen e New Generation do të kemi përfaqësues nga Maskarada Opera Studio, të cilët vinë enkas për të konkluduar dhe për të mundur për të zgjedhur apo për të evidentuar ndonjë talent që e shohin sigurisht arsyeshëm për terrenin operistik, po themi europian dhe më gjerë. Sa ka talent të realisht Ljubljana, do të thonë, e dim që skena operistike në Shqipëri është shumë e stabilizuar, e ka një traditë shumë më të gjatë, po vitet e fundit e thatë edhe vetë që është një energji, është një vullnet, ka një etje për me u, si thonë, me u fokusu shumë në këtë drejtim, edhe i kemi mandej edhe emrat që po na bëjnë krenar, absolutisht i kemi disa emra, duke kryesuar me Ram Lajnë edhe vajza gra tjera që janë mirë në shtëpi operistike të respektuara në botë. Po, si më thonë, përgjithsi, ka talent, si shihet kjo vend?
Vendi ka një talent burimor dhe një talent natural vërtet shumë të rëndësishëm për të nënvizuar, por sigurisht që brezi i ri i vitit 2022 ne e dim absolutisht që ka tendencën dhe kohën shumë të shkurtër për t'u dedikuar diçkaje. Dhe mesazhi që duam t'japim në këtë rast është edhe pjesa e investimit në studim, gjë që është shumë e rëndësishme. Duhet kuptojmë dhe duhet edukojmë brezat që gjithçka që bëhet me profesionalizëm ka nevojë për një dedikim kohë, për një përkushtim dhe ka nevojë mbi të gjitha për një lloj thellimi në atë çka ne bëjmë. Gjë që sot për fat keq besoj që në çdo fushë të jetës ne shohim një lloj sipërfaqësie e cila në fakt na i lë gjërat shumë të paplotësuara deri diku. Kështu që kjo krijon ndoshta pak një lloj hendeku për të kuptuar atë handicapin se ku ne e kemi që nuk mjafton vetëm talenti, sepse në fakt për artistin ekziston edhe një shprehje, një talent dhe 99 punë. Kështu që ne duam vërtet që të edukojmë brezin me formimin e tij, po në të njëjtën kohë duhet kuptuar absolutisht që asgjë nuk bëhet në një mënyrë sipërfaqësore dhe asgjë nuk bëhet thjesht sepse bëhet një festival në përgjithësi. Duhet të krijohet një edukatë puna. Po, absolutisht. Kjo do të thotë që sigurisht, duke nisur që nga solistët, që nga instrumentistët, gjithkush, nëse bën një proces studimi, ky proces studimi duhet të jetë gradual dhe i përditshëm. Ne sigurisht ofrojmë në strukturën tonë këtë pjesën e investimit në një periudhë shumë intensive, por relativisht të shkurtër do të thosha për investimin e një artisti dhe sigurisht jo pretendojmë që ta zgjerojmë këtë pjesë, por gjithë secili duhet të ketë koshiencën dhe duhet kuptojë që një profesionist i vërtet ka nevojë vërtet për shumë punë. Është vërtet kjo. Mirë atëherë, nëse nuk e diçka tjetër me shtu për shikues të programit të mëngjesit, falenderojmë shumë për kohën që unë ju falenderoj, përveç se të jem vërtet shumë e nderuar dhe t'ju ftoj përzemërsisht në eventet tona, ndoshta sot edhe gjithsesi në mbrëmjet e të rinjve dhe patjetër edhe në gala, do të kishim kënaqësinë që t'i ndanim këto gjëra me ju. Ju faleminderit për vëmendjen edhe për kohën që ju na kushtoni. Është kënaqësi për Joana, faleminderit. Për gjëra të tilla që thonë, absolutisht me kënaqësi. Dhe po vazhdojmë tutje të ndruar shikus, po mbesin brenda fushës e artit, po si më thonë, edhe artistët që dalin në skenë nuk është se mundën pa një kreator, apo jo. Një kreator, dikur që... Një pjesë shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme, bile që e lumë një rol të rëndësishme për ata artistë që dalin në skenë, sot po flasi për një kreator, në fakt, që e kemi këtu mes nesh një kohë të gjatë. Është fjala për Enkeleida Shatrën apo jo? Pra Enkeleida për programin e mëngjesit rrëfen një pjesë nga e kaluara e punës së saj e Gjermo Tani. E ndjekim bashkë këtë material me një biografi shkurtër të Enkeleidës.